Kreca jutuksa, por së damosu që një shikues reportëve dhe kamit da Sara, të shikoni juve që bëhet këtu mbrapa, ja kam ardhur në një sebep. Tu sonte ka një sebep, ka një lamet sebepi, sebepin e ka Petri Bozo dhe Alda Bida, të cilët festojnë 15 vjetorin e kalendarit. Ju do ta dini tashmë që mbi Shqipëria përveç aktivitetit që bëhet, ka edhe kalendarin e fundvitit, kalendar që po del çdo fundvit. Është shumë i bukur. Jo shumë i bukur, është i mrekullueshëm. Më erdhi një gocë shumë e bukur. Ua sa goca të bukura më erdhën. Si ke emrin? Elina. Elina, ti ke konkuruar në Miss Shqipëria? Po, këtë vit kam konkuruar tek Miss Shqipëria. Dhe se nuk e kam parë në një çmim? Jam dar me një çmim, po Miss Buzqeshja. Unë në kalendar jeti? Po, jam dhe në kalendar. Çfarë muaji jeti, Elina? Muaji mars dhe shtator. Mars dhe shtator. Po. Se dy muaj timi? Apo se ke pozuar bukur? Ashtu më duket. Mirë, suksese edhe të mëndë. Faleminderit. Lutam. Të më thoni pak emrat? Rudina. Majla. Emrin më Spamela. Juve të treja në Miss Shqipëria? Po. Po. Pjesëmarrëse në Shqipëria. Pjesëmarrëse në kalendar? Jo, ne të dyja jemi të vitit që kaloi, të 2015. Ah, okay. Kurse nuk jam pjesëmarrëse në kalendar. S'ka gjë. Je shumë e mirë njësa. Punë madhe fort. Si ishte? Si është të punosh me Petrin? Është një lodhje, por që... Ua, wow, isha u direkt! Kurorzohet gjithmonë në fund me diçka të bukur të... Çfarë u kurorzohet? Kurorzohet e gjitha lodhja në fund me diçka shumë të bukur. Po falë, thashtë se ishe kurorzohet? Kam... Jo, jo. Jeni të tëra, ka të bukra sa harrojmë dhe njerë. Se kush janë atë? Faleminderit. Goca, suksesa. Faleminderit. A më erdhi zoti punës, ku do ikësh? Dhe gja. Zdështë të i prisha planin ati. O Petri, si me ndonë ti mosimi, bërnë që kësi pari akushe ne që ngilim duke për intervista bashkë? Po jo më, po në qëllon që bëjmë aktivitete shpesh. Se ke ka ca njërës që menojnë 10 vjetë për të bëj një gjë në vit, ne bëjmë nga 3 nga 4 pa problem. Me gjitha atë gjënë më të bukur ke këto mbledhjet kështu ti. Po. To i ke fenomenale. Po, gjithmonë. Çdo. Nuk e di nëse tek këto mbledhje. E kemi e di sepse ne vi çdo dhjetor. Edhe është shumë bukur, nuk e di nëse për juve është lodhje dhe kjo pjesë, po për neve është qef i madh. Jo, më është kënaqësi se kalendari është gjë, është qershia mbitort për mua. Domethënë na mbledh një grupim të vogël njerëzish që bëhet një punë me qef që quhet fotografi. Dhe fotografi jo e rastit, por fotografi artistike. Kështu që s'ka problem, rregull. Dhe duke qenë se kam pas pasion fotografin, bashkohet pasioni fotografis, gocat e misit, edhe këtë vit edhe makinat Wrangler, kështu që është një impleksje shumë simpatike. Edhe më e madhe kësaj rrëmë, po, sepse kemi jubile, 15 vjetë, më e mënd kalendarin e 2003-shit, kur ishim blodhëm gjithë gocat fituset misit dhe në atë ko, Qiljet, Zajmin, Aldona Elezi, Elisabeta Gjompalin, po bëj një kalendar me Gent Shkullakun, Gentin e keni këtu, po ta gjeni... Po, do përpiqem ta gjeni. Po, edhe nga një vit që bëri bujën e madhe për shkak të fotove abastancat zhveshura të gocave, filloi rrugtimi i kësaj që quhet për mua është një vepër artistike e mirëfill në gjithë kuptimin e fjalës, pavarësisht se ka të bëjë me një kalendar që ka 12 fletë edhe 12 muaj të vitit. Po në fund ti ke një gjë Petri që i detyron këto vajza të punojnë në kushte shumë të vështira. Mbaj mend një kalendar që ka thar ftohtit që lidha si është akoma gjallë e di. Jo, jo, janë disa. Ne kemi pasi Çilin e mbaj mend. Kemi pasi komentuar. Kemi pasi kalendar 2007 ose 2007, më duket, që ka qenë i frikshëm sepse bëj ishte Darkness, u titullua Darkness dhe gjithë fotot u bën natën në përqendrat e qyteteve. Po imagjino, kemi fotografuar në dorë minus 2 minus 3, gocat me veshje po thuj se transparente. Kështu që kanë kuriozitetin ty në gjithë kalendarët, janë bukur. Që tani, se për kalendarin unë do gjinë që fotografin që besoj që bie dhe lodhja edhe merita me madhe apo gabo? Po, fotografi bëhet pjesë aventurës, për shumë vjetë Avni Selmani, fotografi Kosovës, që ishte kalendari urave, u çmend duke ecur në këmbë.
Se dha më mbarove dha, nuk të ndjek dot. Jo, un kam ecur një herë në një kompeticion në Vlorë që ke bërë dhe kemi shkuar pastaj edhe më poshtë dje drejt jugut, po në një kohë kur rruga nuk ishte si kjo sot dhe ma ke nxjerr shpirtin dhe mua Petri, mos e ke që pasion këtë punë që nxjerr shpirtin njerëz. Sport, gimnastik, happiness, kjo është gjë që happiness ngordhëm ka lodhje. E mirë, e pa të kujton. Petri, më thuaj çik çfarë është ky kali këtu? Edhe ika. Ferrari. E është një Ferrari te kuptova. Simboli po. Ferrari? Pse ky pasion? Simboli Juventusit? Ah, tani gjithë bash. Shpjegoj gjithçka. Ky mbaron filmin. Faleminderit, miropafsh. Welcome. Po i thosha Petrit që po intervistoja pikërisht para teje, un po rikete fotografi thash se puna më e vështirë është e tia. Po, ka pasur sa probleme, në fakt në lidhje me e para e ftohtin, që ka qenë kemi qenë thënë dhe e vendos Petri ta bëjnë 8 orë edhe 9 orë edhe shumë problem. Plus që ka qenë dhe një problem tjetër që ishte makina, pejsazhi, goca nga kokat e këmbët. Edhe këto tre elemente duhet futesh një kuadrati, edhe kemi pas shumë probleme pozat, sepse duhet i përshtasësh gjithmonë dhe kemi pas shumë pozat përsëritura, edhe ky ka qenë problemi kryesor në këtë. Ky ka qenë problemi kryesor i kalendarit për këtë vit. Megjithatë, kalendari doli, të rrat të finalizosh edhe 15 vjetorin e kalendareve të petë. Po, unë se di janë pak, ma tha më vonë do më thë. Me gocat ishte e vështirë? E pak, me sa kosa pose, nuk ishim mësuar, nuk e por gocat, në përgjësi të misë Shqipëris, nga që janë gocat e reja dhe nuk e mësuar me këtë gjë dhe ka pas që probleme në poza dhe kështu. Po, mirë, kaluam mirë dhe nuk patëm shumë probleme dhe përgjëm, nga kjo anë. Mirë, më bëjë. Më bëhet shumë të fi pirë të lumë shindurit për këtë kalendarin, shohim një qikë ca pamje të fukët që ka për pirë. Improvizova, Koseta, improvizova direkt. Mirë, të tani folim për kalendarin. Nuk e se ndodhe nga kamera. Një qërë që unë i kam përsëri flokët kaqorela, po nuk disa kam pritur në nivelin tëtë. Jo, nuk i ketë kuqe kësaj rrabe. Po, jemi live. Kemi... Live me urde. Po, jo, ma jo që... Kemi Arionin i cili ka gjithmonë një mendim për çdo gjë. Mendimet i ka të vyera, edhe Koseta i ka gjithmonë shumë të vyera mendimet. Dhe kemi dhe Gjergjin që është muzikant. Si pa farë. Shiko, për para se të kalot e muzikanti, do kalot pak të mendimet e vyera. Të sociologut. Kryesisht online. Që me ndoni për këtë këngë magjike? Ka që një këngë magjike që më vinde në gjumë dikur. Qingji vogë lëri me ndushëm, ajo ishte shumë e bugur. Koseta, po ju si dashamirë se e madhe, po ju, bësha kam. Por pyetjen e kam shumë sinqert. Ne kur vjenat. Pyetjen e kam shumë sinqert dhe jo sinqert, po serioze. Kjo këngë magjike sikur erdhi një çik si kështu si lëmsh, të pashë që në tavolinë edhe ti edhe ky ishit ulur me këngëtar, me muzikant ishit gjithkohës. Ata ulën me nemi, erdhën ata ulën. Nuk e vjen dyshim këtë gjë se me kokat e mëdha do rrin ato. Do të rrin. Kështu që me kokat e vogla. Si dashamirëse muzikës, si një person që demonstroi kohët e fundit që ka mundësi, ka mundësi për të bërë evenimente shumë të mira të muzikës. Çfarë mendoni për këtë këngë magjike? Unë për këngën magjike nuk është se kam një mendim specifik, sepse nuk i hy detajeve, a ishte një këngë e mirë apo ishte një këngë e keqe. Se e kam thënë edhe një herë tjetër, do e them prapë, që për mua ka muzikë që më pëlqen dhe muzikë që s'më pëlqen. Ajo që s'kam kuptuar asnjëherë është që kur do sillen në të vërtetë këta artistët, ashtu sikur se thonë se janë si profesionistë dhe të heqin dorë nga tarafet e votimeve të tyre, që të mos ankohen pastaj për lokalitetet e festivalit evropian, pse na votojnë me fqinjësi? Po të votojnë me fqinjësi te vëllati kongreseve, jo në për Europë. Po, po, shumë e rënd. Gjithmonë në gjykim, gjëra që ke punuar. Morën gotë në verë, shive pak. Ua, e mori Irma, vërtet. Filmoje pak, Irma. Irma, i ke marrë gotën e verës Gjergjit. Mirë, me ju mëndje të mdhaun barova, mund të pëllargojnë edhe. Me mëndje më dhejnë barove, po. Me të mdha që të morë, me amari të vegjil ve ata. Por një qingji vogët mori këto. Por një qingji vogët. Gjergjit. Urdëra. Po
i thoje të dua. Dëgjone, kështu ambient është shumë kollaj të thuash të dua. Mirë i dash? Mirë atë. Emri thash të dua atë. Të dua shkollaj të thuash kështu. Ç'është kjo? Bukur, atmosferë, fest, të kupton edhe unë të gjë që për shkakun të dua shumë. Po edhe unë të dua. Kot fare. Po çupa. Dëgjoj, se e ken çik namin si çon rrugat. Mos më qesh ashtu. Tani, rrugash në kuptimin e mirë të fjalës. Sigurisht. Ise. Jo, kaq kaq e kisha. E gjeti veten Gozeta, e gjeti veten Gozeta tek. Në kuptimin e mirë, normalisht. Mirë. Gjergji, po duket sikur nuk ta ha shumë ty për kompeticionet në kuptimin e garës. Po, unë kam qenë që pyete për këngën magjike. Kam qenë 3 herë aty dhe 3 herë zdola në finale. Sepse nuk u mora me këto sa do m'jap për sa t'jap, por që nga një anë është më mirë kjo që t'han kokën e vetë. Han kokën e tyre, a? Se vjen kjo nga që ti vjen nga një familje konsoliduar me një baba, se do të qaj dhe unë kokën e të babaj, në artist, që të ka të besonë në majtu hunë. Nuk ka lidhja se ka edhe të tjerë. Nuk ka lidhja, ka të një kom për views, të shkon për të bëj qef në vetë, të shkon për të fitu, kështu që. Un kam shku për qefin tim ato 2-3 herë, kështu që kaq. Këtë vit. Dhe ke ngeli kënaqur me materialin? Po, shumë. Ke gëzuar atë? Po, shumë. Se nuk e bën gjithë artistët këtë gjë. Ha? Kjo është ide. Bye bye. Thank you very much. Po falësh pak të ulem afër, me gjithë se e do shumë. Ja. Jepë të shumë mirë. Dëgjoj me se erdha te kalendari i Petrit, le të flasim pak për këngën magjike. Pa lidhje. Po të po flisnim ti ja. Unë ti që ti momentit me disë muzikantëve, ka Libova, që me ndoni ju për këtë këngë magjike? Ua, sa bukur që kam për këtë pytje më prej gazetare 5 lekshet. O, po, Dasara, kjo është një pytje shumë e vështirë, Dasara. Me që u bëhet gjithve kjo gota për pi unë? Dasara, është një pytje shumë e vështirë që më bënë. Së është vështirë irma nga Amerika e pe apo nga këtu? E kam parë natën e fundit e kam parë këtu, natën finale, nuk kam qenë këtu. Edhe që në sallë me që kishe randën? Jo, e kam parë nga shtëpia se kam qenë në lodhur. Kam ardhur një ditë më parë kisha ardhur. Për çfarë po më pyet? Domethënë po më pyet për interpretimet? Po të pyes si artiste ke marrë gjithë jetën pjesë nëpër festivale, pse muzikanti e ka kaq problem? O të shmimi o rashe vdicja. Kënga magjike ka demonstruar gjithmonë që nuk e fiton me i miri. Të e thash unë, jo ti. Po, unë jam një nga ato viktimat, kështu që që të them unë. Mendon se dhe Randa ishte një nga ato viktimat këtë vit? Se një që mua betë keni bërë si motra ju. Të bëhem seriozi tani, dhe me thanë, primtaria e bukur ka kohën e vetë të pjekes, edhe bashk do të flasim pas disa vjetësh, të shikojmë se cila këngë është ajo që do t'i mbijetoj kohës. Por, do me thënë, kemi një mikun tonë që thotë, zuri që një lepur, zagari zë gjithmonë, tonë, kështu që, do me thënë, profesionistit asë njerë nuk i bje vlera në krim të rinë e ti ndër vite, koha është ajo që e vërtetonë më smirti. Të shikojmë kush do të mbijetoj. Më pëlqeu shumë mendimi yt profesional, nuk e heq asnjë presje. Faleminderit, ti je shumë e mirë gjithmonë, më i madh. Faleminderit Dasara, nëse nuk e di që dua shumë, po ta them publike, të dua Dasara. Po përfitoj nga rasti të pyes të gjithë artistët që nuk kanë marrë pjesë në këngë magjike këtë vit, të më thon pak sa i mrekullueshëm ishte këtë vit ky. Kjo këngë magjike, po sigurisht. Mund them të filloj Kastrë, Enida, se ti prishe Turin. Natyra në një cep shumë të këndshëm dhe e fundit gjë që mund më shkonte mendja është kënga magjike. Qa, po na bie drita mirë. Ne shive dritën si kemi atje. Nga që ka fituar festin nga prandaj. Fillon me Kastrën atëherë, fillon me Kastrën. Ajo ka fituar Top Fest, ka fituar festival fund viti. Mos ja çaj hallin Enidës ti, e kupton? Jo. Edhe pa shërm. Pa sherre, pa shamata. Nuk kemi në plan, hajde më këtiti. Po, më shëndesh. Jo, po thot Kastro që nuk është ai në plan, ai zotria. Po, jo, shumë e bukur. Më kënga magjike këtë vit ka qenë ndër eksperienca më të bukur që unë nuk kam përjetuar realisht në ekranit. Ska të ekran. Shumë interesante, nuk mora pjesë të vit se nuk kisha një material. Babi im do me të futesh, unë i tash jo, po të ruaj si këngë vitin tjetër edhe. Vitin tjetër është shpresoj që i madh të fitoj. Kastro, po po vetë është kop, nuk jam vlen me zgjat, domethën po. Mr. Joka. So i thought she
që ti flet shumë pak, të desha të thësh. Pra. Po ku ka domethënë para polës shprehin pak fjalë shumë gjëra. Kur shprehin me shumë pak fjalë shumë gjëra, kështu s'mbetet asgjë për të shtuar më vjen. Kjo është gjë. Dgjoj. Ja shikoj që ju shponi shumë mirë për shembull deri tjetrin. Shkojmë. Shkojmë shumë mirë të tre, shumë bukur. Po. Ka rasti kush është? Ne ta shkoni çik mirë me të gjithë, ke këtë aftësi. Edhe ka bloku kena shku. Unë. Kjo s'është aftësi, është të dalim çik të flasim seriozisht. Është detyrë e çdo kujt sepse tregu në Shqipëri është i madh, por është i vogël. Është. Kështu që duhet të shkosh mirë për hir të të misionit të madh që ka arti për të realizuar. Apo jo, mirë thash? Dëgjojeni ta, ti vërtet ke fituar çmime, po meqense unë të njoh që të vogël, e di mirë që ti nuk do bëje sherrë edhe po të mos fitoje, do them të drejtë. Kur të bjet bretku, kur lodhesh, kur e kupton që gjithë energjitë e tua kanë shkuar për atë gjë dhe ti nuk atë që meriton, sigurisht që do ngrësh pak zërin. Është vërtet. Shkon nga nuk duhet të parë nga çmimi i parë, sepse aty të gjitha këngët kanë një performancë të bukur, të caktuar, një skenë që ke qef ti jesh pjesë, realisht të gjithë vlerësojnë finale, si materialisht ashtu edhe çfarë do, kështu që fal që të ndërpres, po reflektoja, un kam të bëj këtu me tre artistë që kanë filozofinë e tyre në muzikë. Pra ju jeni të dallueshëm në artin tuaj. A nuk mjafton vetëm kjo? Edhe pastaj çmimi i këngët si pëlqen publiku? Ma thuaj ti këtë veçë nuk flet fare. Tani edhe ti Castro pas. Atëherë. Jo Lidhja është ja nuk mjafton kjo sepse mund të përgjig pra. Është jo. Jo, doja të fliste pak. Se ky do të marrë nga mua pak. Po më pëlqen të dëgjoj shumë të flas pak. Është e vërtet. Unë mendoj që në të gjithë të themi amullai edhe rrethanat të caktuara. Yes, edhe është pjesa që jo, është ajo fjala Alma, Prata, Alma, paske Almën ti. Po, si thomi ti. Ajo, e ka trovë vetë sikur jam në festival të Amerikës Latine. Se a ber, se më kam skor. Ore, të tre keni marrë pjesë në vite të ndryshme në këngë magjike. Ju vetë, a jeni në tjerë mirë më mba. Vetë, po. Të gjohë, se nuk, lëre këtë se... Se nuk pa, e pa, vetë. Për të e me folë. Për si për për shjashive, prek e sa i putësh. A mu pëshvishë, mu lëgurish me prek, vetëm. E Neda, do të ikësht ti? E kam prishur, spoiler radhën shumë. Ja të flasun, shpejt e shpejt. Ti si artist ke dhënë gjithmonë shembullin ose të paktën e reflekton këtë në publik, që ti nuk të bëhet vonë, ti ndje shumë mirë, ti e di që je shumë i mirë, ti e di që ke një zë shumë të mirë, ti e di që muzika jote është shumë e mirë. Edhe si kur të mjafton vetëm kjo. A nuk duhet të mjaftoj kjo të qita ture që ti, që janë artistë dhe s'kam se për ngërvër. Pikësh, ti bërë një pytje që bërënda pytjes dhe të përgjigje. Gjithë se cili duhet njëhet mirë me vetën, ka shumë e thjeshtë, mund duke të gjëhe më e thjeshtë në botë. Do është ta nuk isha, nuk përfshiva në ato rethana që ndodhën, po gjithë se si kam përshtymi që edhe qëse dhe do isha pjesë e këngës magjike, do mbajt një në qëndrim. Realisht, se cili nga artistët që arrin të kryoj një veçanti, jam dakord, nuk ka nevoj për çmime. Me gjithë ato, çmimi është një shtys për të ecur për para, është një pik në CV, mund mos jetë asë gjë, kush nuk e do, kurimi për zdiskutohet fare, nuk ka lidhje, mund ti mund bësh videoklipe, ti e shumë e një orë, ti është dhe famshme në botë dhe nuk e bërë asë konkurim. Konkurimi ka një gjëtë bukur se të vë në... Provë të vërtet? Në një provë të bukur, janë ato ethet e çuditshme dhe të lezetshme të konkurimit, dhe kënga magjike ka arritur këtë, kaq. Është e vërtet. Vetë Artyra tos kam tha. Do të gjuaj pastaj, apo jemi burrin? Po pra, ma ke vënë goj fare kështu. Qarë do, Dasara, qarë do të temë? Si je ndjerë ti kur ke marrë pjesë në këngë magjike, mirë? Unë jam ndjerë shumë mirë, me thonë drejtën. Gjithë pjesë marrë edhe mija në këngë magjike. Jo për faktin se kam dalë gjithmonë me të çmim. Këto vit vendosa mos marrë pjesë, me thonë drejtë nuk është se kisha një material wow me veten time, por në momentin që pastaj pash që ishte, kishte edhe materiale aty që në finale ishin edhe... Nuk bënin.
Do doja të thoje, po nuk e të... Jo, nuk është se nuk doni të bëni, po do nuk doni të bëni. Do të bëni, po e ime ishte më mirë. Edhe gjithasë urime, suksese, me thënë të drejtën, sepse Rozin e kam shoqë prej shumë vitesh, mund mos jem dakord për disa gjëra, por Rozërati në një ose i tjetër, thiu disa stereotipe, thiu disa regula, temi që zëri madhe dhe ku e diun balada tipike, gjërat është gjithmonë fituese, dha i mesajt fort, u votua nga kolegët edhe bravo i qoftë Rozi, ta fitosh. Ta fitosh, më dhe fitoje, nuk ka se... Ta gëzosh. Ta gëzosh. Ta gëzoj, vërtet. Se artisti ka e gjur legët, edhe... Zblen më. Më një... Pra ndaj s'pas ke vajtur ti, kjo është e vërtet. Normal, normal. Normal. Se fole Manilë, vitin nga Shanila. Tani që po e mendoj, pra ndaj s'kan vajtur shumë. Po ta shi drejt. Pra ndaj s'kan vajtur ky, ajo, aja, ta... Shdo gjë, it's all about fucking money, kështu gjë, në fund fare, duham... Keni thmi për të majtë, ta që... Moj si ke qunin. E kam gocë, vazhdo ti. E vazhdo ju. Dhe gjo se, ti kete shumë dhe gocë e regullë, që ato që të të cim. I mbylla, unë i mbylla. Mi pra, një mesaj, i temi të gjithë artistëve të ri. Vizuar vitë në ri. Vizuar vitë në ri. Juruj të zoti, Allah u qoftë me ju, përdojnë prezervativ. Më thanë që punën më të vështirë në bas fotografit, apo dhe për para fotografit e keni bërë jo? Unë kam para fotografit në fakt punën. Si proces, po. Unë i kura si renditje të rëndësis, në fakt, por me të vërtet që shkojmë paralel. Në fakt, edhe shumë vështirë nuk është si punë. Është edhe shumë e bukur. Përveçse unë me këtë punë kënaqem vetë sepse e kam shumë qejf, kënaqem duke njohur edhe Shqipërinë. Ah, sepse po lëvizni gjithë pandem. Është viti i parë ky që puni kalendarin? Jo, është viti i tretë. Tribozës. Është viti i tretë që punoj me Petrën. Edhe me miset, edhe me kalendarin, edhe Miss Globin. Do me thëmë këtë vit e ke pasur më të thjeshtë se vitet e tjera. Po, shumë më të thjeshtë. Do me thëmë vetëm u kënaqe? U viti i parë. U them që po, ka qenë eksperjenca parë. Po, vitin e parë e kisha me shumë frikë. Unë e kisha me shumë frikë. Petri mos e vrit mendin, ka për të shkuar çdo gjë mirë. Ke për ta parë sa mirë do shkoj. Do thënë është qetësues Petri në. Po po qetë Petri është qetësues, nuk ta acaron far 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 në punë. Përkundrazi, mos ta acaron shumë. Alda është një ëngjël. Merë në telefon, Lela, e di veti të shkërqejnë vajzat, vetëm kaq. Mirë të lumë shinduar. Faleminderit. Faleminderit. Suksese, faleminderit. Mirupafsh. Sot ke ardhur për qef? Sot ke ardhur po, për qef? Për qef. Prit një sekundë, dëgjoj, po më ndonjë ashtu nga mbrapa, bën më mirë, se këtu mbrapa... Po është e foto, në vëndë. Këtu mbrapa ne jeni shumë mirë. E di po, ti që ti e nisi me vithet më të bukra në dynja? Tuk. Wow, kthye nga përpara edhe gjokset më të bukura në dynja. Jo, nuk shifan. Okej, ika. Ciao, shpërta. Erdha këtu se pash një skem fantastike, po meqense Ervini këtë skemën kur ajo ta bëj më, unë do sakrifikoj shumë dhe do ta bëj unë atë skemën. Wow, të mërshme. Ti e gruaja martuar. Pikërisht. Po ti nuk e beqam, lejohet. Ti nuk e kupton që mbasi je martuar, je bërë me fëmijë njeriu, do një çik ta gjuajnë vërtall ose të gjuajnë ndonjë gjë vërtall. Ta themi të vërtetën. Po jo në ekran me lesh. Kështu do me lesh. Unë të betohem, kam filluar lazerin dhe jam byç bebe. Bravo. Byç bebe. Çi kemi një lloj guarde. Po normal. Se me çuna goti merrem unë vërtall. Po si jeni? Mirë. Po çmeni si këshillin trikullave. Grupi pjeshkave më të mirë këtu. Unë them që dhe misi. Unë them që pjeshka më e mirë je ti, po ky është vetëm pim personal. A le të kemi kamera sot më tani. O zot, pse ka kamera? Pse shef kamerë vllaç? Si e ke? Kamera si në televizion. Mi më roma që ke po mirë. O Sara, do një herë në jetë kemi një misë të mbrapa dhe jetë apaq. Kur ka shërë? Ke marrë pjesë në një në festival? Pa tjetër. Por vitet e fundit në Belgjikë? Po, dy herësht, ka qenë para 7 vitesh. Para 7 vitesh. Si ishte? Shumë bukur, shumë mirë. Ishte kjo shamata këto sh... Jo, në atë kohë jo, nuk ka pasur. Po, se ta në atë kohë? Po, nuk e di, ndoshta shere tash në këtë kohë, ndoshta janë bërë në mod, nuk di të them.
Se kuptoj dot. Ah, do me thënë ndoshta vjen kështu për të bërë. Ndoshta audit. Ideja po sigurisht. Ndoshta që një sher një diçka, do me thënë të rresh më shumë ose të bëjmë shumë live. Unë përfitova nga gjithë artistët këngëtarë që ishin këtu, ti pyesja pak për këngën magjike, prandaj të pyeta edhe ty. Kjo është këputja tani pse na? Të them të drejtën, ka ardhur sepse nuk kanë cit që unë të dal her pas here për festivale apo me klipe. Kam një farë pauze, kam vendosur që ta bëj pauzë dhe mendoj që shumë shpejt do të rikthe. Kur? Se me disa këngë. Mendoj që shumë shpejt. Ke ndonjë material të mirë? Ke? Sigurisht e kam gati, përveç se kam mbetur te klipi. A, do realizoj te klipi, po. Jeta po më ftove, do të vi në backstage-in e videoklipit. Patjetër. Të bëjmë një emision backstage. Është kënaqësi. Faleminderit.